For me, this is a miracle of freedom. Shqipëria po ndryshon, është një rrugë që na bashkon, është një ëndër që na fton, është speranca që premton, është një kom që sot beson. Mirëmëngjes, çuna, mirëmëngjes. Ja dhuna. Sa e lumë të në të mërësi. Pa pjaqi. Dërshimi. Edhe e fregomër. Me presje këtu, me presje. Për para. Ne sa bukur triga më drejt. Hajde, ne jemi ndryshimi për para. Rok Partia Demokratike, eci për para, çuna. Bravo dhe ime. Era e parë që në këtë emision e kemi në trup, e kemi shkryt me trup logo. A e ka në trup. Qa të shumë? Mi që se bëjmë me tatuazh. Me qa? Tatuazh. Me tatuazh. Se më e do të këthëndur në trup. Ta këdhejmë partinë. Qanë trup me bal. Bal t'ja këdhenim tu. Bal. E gjo, e shikon apo jo? Jako e ka në shpirt, në zemër, në trup, kudo e ka partinë. Se duket sikur tjetëri e ka kot, pa e ka plot. Ska partia. Po e drodha dhe ti tani si e lek të veshë. Tash duhet nesër. Jo, nuk e drejt, po frika. Do mbish. Ku i dihet vllave dati 23 që ndodh, vjen te. Lejon reklamat. Ku pa lek. Kjo është vërtet, po. Kjo është vërtet. Se ne Ore, zgjidhim. Neimo. Çi te lek Neimo? U e qita reklamin partisë, ato më japin jo partia mu, se jo fare. Asi gjostje. Kryej çik bryli, Ermano, kryej çik bryli. Ja, të japi sajt aty atë. I gjoj, sa po flet për atë doktorin kë, doktorin e vet. I si se nuk i qoj, si se raki, jo ma tepër. Ku e njef rakin e irë, ku ka pine i irë, a i kod njef në Whisky. Po. Hajde, ne jemi ndryshimi për para, çuna. E filloj me këta çunat e sportit që prap mërë burë, po pse mërë duhet a ham gjithmonë në momentet e fundit në emër. Ja titulli i madh i gazetës Sporti. Basha, duhet të blindojmë vetëm vendin e dytë. Këtu flet Basha, po golin e boni Çime sa e bukur kjo. Gol Rama! Është në rrjetet sociale poshtë. Shikoni Berisha. Nane motor ku ti ket. Rivotim. Gol! Nane motor ku ti ket. Sa rënd ishte ai kur boni golin Rama. E patur çumë me zor dorë. Me zor me gjithë torin. Po te sigurisht e shumë i lumtur, shumë i kënaq. Rama po gol Berisha u çun kom. E pe? Sa lezet ki. Sa i mirë e Rama mërë. Si e kishte Valdeta vullnet. Valdeta Rama. Një gjo, Berisha u najt me zemër aty. Për Ramën, për jemin e Rama. A i se përmeni asi erë. A i se përmeni gjithë stadiume po përtiste. Rama, Berisha i. Se do i thosh që tu përtit për djeri Ramën, për naj nuk përtiti. Për këpo? Ham Ramën. Për djeri Ramën. Gruja vetë pra? Po pse e ka Rama bjemër? Rama e ka bjemër, se ka Berisha. Ka i papa. Djeria e ka bjemër e Rama. Nga jatë. Vërtet? Djeri Berisha e ka bjemër e Rama. Po kjo të dojë, Berisha. Ajde, diversione. Mirë. E qua, ja. Recep Rama quhet i Jati, ose Serbi. E mora, një sekundë më ka që Ram, Berisha e ka i Jati i Berishës, e dio. Se dha i ka i gjithë me Ramën. I Jati i Liris quhet Recep Rama. Nuk e di. Ja, tashi, lutem ne. Këta e pas kanë dy ka i gjithë me Ramën, edhe Berisha, edhe Gjeria. Mirë qua, ja titulli i madh, pra e tham, Basha duhet të blindojmë vetëm vendin e dytë. Ndërkohë, kujdes me Shqipërinë. Thot titulli i madh apertura e gazetës shqiptare. Për gazetën zviceriane Blish, ndjeksi më i rrezikshëm për ta mbetet ekipi kuqezi. Si lexohet kjo më? Blish. Ekipi kuqezi para zvicerianët thonë që ekipi më i rrezikshëm që mund ta ndjekë nga mbrapa janë shqiptarët. Unë nuk e besoj se ne si gjithmonë e ham në fund. Sa jam mërzit atë ditë, më nuk e keni ide. Sikur e ndjeja.
thoja 10 herë do ndodhi si për herë. Për 5 minuta. Si për 5 minuta. Për shemër burr. Për 3 minuta ndonjë. Për 3 dhe ndërkohë Gjevo me thonë vërtetë ata nuk është po bënin një gjë. Jo, Ata s'kishin as fuqi me reagu, as jo. Ishte goli i dytë, kishte bërë Berisha golin e dytë që prekon në Kush ta trapë. bënte më? Jo Berisha. Jo Berisha, Sali. Mirë, njëri nga të dy domethënë. Po Po e që pas e ke fillu ti thosh edhe Sali, Berisha për burr. Jo. Në trau ishte gol. E bukur të ishte. Ishin shku 2-0, nuk ishte më gol. Mirë Dhe çuan. për atë sapo diskutove përpara kur është puna për Shqipërinë ti e ke gabim, ata të dy bashkohen edhe Edhe çfarë bëj? bërtasin. Po. Pse s'ishte edhe ai tjetri aty? Pse s'ishin bashkë të dy? Kishin gjetë të dy bashkë atje në tribun. Kishin Na bashkë. tregonin njëri 8 kombëtar. Në rastin e bashkë nesh. do kishin fituar ne. Po prandaj po them. Ikim çuna, mirë do kthehemi prapë te sporti, kalojmë tek gazeta Shekulli. Një fotografi e madhe kryevepër dhe një titull i madh fantastik. Berisha terrorizon Sarandën. Ky është titulli i madh i gazetës Shekulli. Shikoni një fotografi në qendër të qytetit të Sarandës, çuna tmer, bodyguard, qener, nuk e ke sniper, instruktori dhe qeni anti-eksploziv mes banorëve të Sarandës para mitingut të Berishës. Fotot para mitingut, sniper sipër ndërtesave, qeni anti-eksploziv futet mes fëmijëve. Shikoni, tmer. Unë vazhdoj të çuditem nga çka ka frikë ky njeriu valla. Kush ka ndërmend me ebra? Ka keq se njeriu që ka po shumë keq ka frikë Neimo. Nuk e di, po gazetë që shkru terrorizëm në Shqipëri e ka qef terrorizëm, e ka në origjinë terrorizëm. Shkru gazeta më burr këta. Terrorizmi që ka terrorizëm. O naim, fjello. Këta këtu në mënyrën se si janë fut mes të turmës, me snajpera, me qenë anti-eksplozive të tjera, janë fut sikur atje të ketë terrorista. Diti të ketë terrorista në Sarandë, vlla? As ka për të pas. Po atëre? Po të shihim, se pa ne as mi lajm televiziv. Kësë pëmë? Ke fotografia. Fotografia montohet me. Fotografia. A ka mundësi me kush kishte fryka imperializmi amerikan atëherë? Komunistët. Pa i to. Komunist. Po ne këtë e di A edhe e përgjigje. Këtë se mohon as naive. Mirë, ikim nga gazeta Shekulli çuna për momentin dhe kalojmë tek gazeta Panorama. Për Kurban, të ardhurat Rama nuk justifikon 4.9 milion lek. Rama nuk pas ka bot deklarimin e pasurisë, nuk e deklaroi ka pasurisë. Jo, se deklaroi. Po nuk e ka deklaruar se ka haru, apo ka ndodhur me siguri, a shumë pushap. S'do me deklaru më se ka turp. Ka turp. Pse? Se ka shumë pak. Ka pak më përder. Ka varg. Se kishte quar posta në kohë zarfin. Pse ai e ka dis? Se kishte quar posta në kohë zarfin. Po pse ashtu është ajo me postë? Me postë. Po jo po valla, unë di që të vjen ke shtëpia ti e bën deklarimin apo jo? Pse të vjen ke e çon me postin? Po, postë. Hajde mirë në rregull. Mirë çuna këtu te fotografia e madhe kemi Dritarova Gollin dhe Fatos Arapin. Londo, takimet e fshehta të Dritarovit dhe Fatos Arapit me ish gratë e huaja. Çuna, të dy shkrimtarët tanë të njohur kanë pas gratë të huaja. Dritarovi e di që ka pasur ruse, se di që ka dhe një djalë atje në Rusi, Fatos Arapi nuk e di që e ka pas, me thonë drejtën. Po, rusë edhe kjo. Jo si tjetë në i Poljake, në i Qeke, se kanë qenë dhe Qeket, edhe Poljake të ashtë. Padmaskovni e vjeqe Ose qorë I kemi mësu kur i kemi pioner. I ke qemë ruski, dhe ne jemi ndryshimi. Po për një kohë se si mund të rinit, do më dhe, e të mërshme, të qëtë të se pas ka akorduar koma gjemë të merë, ma akordohë dhe i fund të emisionit. Dijo, po e të mërshme vetëm që të rish 20-25 vjetë, pa takuar fëmijët edhe grua. Mirë, gruan e zëmë se undave, po të ritaroj pas 25 vjetë është u taku me të vjetë mes të djunë. Hajde mirë, ikim dhe nga gazeta Panorama çuna dhe kalojmë te gazeta shqiptare. Titulli i madh: Ska arkiv hipotekor pronash. Jashtë vendit, ska arkiv hipotekor pronash jashtë vendit. Për Arizon dedikuar të teorinë e Edi Ramës, si ne do t'i marrim këto hipotekat jashtë vendit kur t'ja ndajnë pronarëve etj. Nga Vatikani. Që kohën e Skënderbeut po të. Po Vatikani ka vetëm ato të kohën e Skënderbeut. Se për ato tapit këtë folje Edi Rama thua. S'ma do menja vlla. Mirë djeva, mirë. Ikim. Posti i Enverit, institucione, 2 pika. S'është i yni.
Për kë flasim këtu, për kë bust. Ky bust i bukur që tham ne që e ka ky Marko Dajti. Se ka. Po pra ka një bust madh të Merogjës, i cilin e ka bërë Janash Pashën, thot ai dhe Odise Paskali, që komunistët Marko Dajti thot do ta vej mund qendër Tiranës, thot sa po të fitojë majta shqiptare. Ne i çka për boti, si? Vetë vetën të varet atje Marko Dajti bashkë me buzë. Ne i çka për boti po dhe herë beri aty. U vet, moj, ai ka dek me Nemsen. Me kë? Me Nemsen. Që god Nemsen s'ka dek. Mirë djema, mirë. Ikem dhe nga gazeta shqiptare, kalojmë te gazeta shqip. Instat manipulon papunësinë. Ua! Pas debatit të hapur nga PS, rriten të vetë punësuarit në zonat rurale të vendit. Qisa të mëdhenj janë këta, mora, ama. Me që Berisha ka deklaruar që kemi hapur si qash. 100.000 vende pune, tani Instati ç'të bëj? Vetë deklaron gjëja njerëz cilët janë vetë punësu për të rritur numrin e të punësuarve. Vetë gjë që pëlqej ka gjithë politikarët në Shqipëri sot me këtë fushat, kur thonë t'ju fusim punë. I fjalë shqiptare thot, punë o punë, me e thot, punë të mirë ka hajduti, kush e do punën, kush ka qenë me punu. Qa thot, Kush e do punën, Me pak fjalë, zoti Qyqja thot kështu, vendet e punës janë, zoti Qyqja. Vendet e punës janë, thot, po nuk duan të punojnë. Po normal, sepse njeriu duhet ta gjej vetë punën. Po zoti Qyqja, se zoti Qyqja e gjen vetë punën. Çfarë gjë kishte që tjetër? Jo, Bravo, ja ky është njeriu i ri, të cilin po e rrit dhe po e kalit Sali Berisha. Bravo, ne jemi ndryshimi përpara. Ecim çuna, sa fotografi e bukur te gazeta shqip. Ua! Shive, një gocë e vogël, e cila ka flamurin e PD-s në gjysmën e fytyrës, po që ka shumë gocë bukuroshe, po gjynat më i zemër, pse? Dhe ke gjysma tjetër ka numrin 44. Tamam si ata tifozët në stadium që bëjnë ngjyrosin flamurin e skuadrës në portretet e tyre. Po shive, shumë fotografi e bukur, Një gocë e vogël, bravo Sali Berisha. Edhe kalamojt nuk i da pa i manipuluar moja. Është demokracia. Po demokracia, shikoj tjetër. Buz dëtit mo, është në Vlorë kjo mo, është në Vlorë. Është me shpëtim gjikën në Vlorë, ka bërë një takim atje. Ke deti, si, a ka një këngë, me gjithë se këta ljabët s'kanë edhe këngë këshu, nga këto. Me ishë. Ti jesë angjëll që më mbron gjithmonë. Unë jam si zjarri që të ndjek. Asa pure. Furin dhe flat ti gjevo dje, flista ai. Flokët i shkollin kështu si janë veri flokë s'ka. S'ka flokë, që flokë. I shko të skalp. E këpende, qa galate. Lakatun. Ku? Lakatun. Lakatun të Tjetë Vlorës. shumë i bukur, shime edhe fotografi duke. Pamja romantike, e ka po fushatë romantike e ka po. Me shillik venet i mbledh ata atje. Asa bukur. Amon me ave qa. Ndau tapit më duhet. Ko, qa ndau? Ndau tapit. Qëta pimo? Po kështu tha në lapë. Në Lakatun ndau tapit? Pa bata. Amon, është kom kryq si dikur njëri ku shkojnë të ropoj vitet 72. Gjumë e popullin. Bravo. Kjo është vërtet. Gjumë me popullin vlonjat. Hajde pus dëtit aty më rëv, dëtit më. Njoni nuk ka ullë, ashtu gjumë me popë. Ja, nuk ullet dote. Ai nuk ullet gjumë me popë. Nuk e le antiplumbja. Antiplumbi se le atë. Nuk ullet dote. Nuk ullet, dhe të që si kemi pa. Ai të ullej. Sa është mërzit që ky i thot vetëm gjyshi. Me premier. Gjysh është kënaqësi. Gjysh është kënaqësi, thosh. Një fsi thon, fëmia është më homër se mjalta. Kështu thot i bjana. Mia e fëmis është më e ëmbël se mjalta. Ai thot gjyshi fëmia. Mjalti. Është mjalti. Po këtu e Ai gjithë. na thon shpejt popullore. Ikim atëre dhe kalojmë te gazeta Mapo. Karikatura është një kryevepër çua. Kjo është për ty. Është Rama i cili po i jep Sali Berishës librin Çufoja dhe Bubi Kaçurel. Kjo është për ty. Sa i bukur. Po i dhuron Çufoja dhe Bubi Kaçurel. Ua, kryevepër. Atëre, me gjitallët me gjyshnat, edhe gjyshnat apo votojnë atë gjitallët me Jo atë. me gjyshnat, jo. Me gjysh. Edhe unë jam gjysh, edhe ti mund të bëj se gjyshnat s'ka ne gjë. Gjyshnat tallësh me gjyshin. Se ti e për politikën e ima? Jo për gjyshnat.
Jo pleq, kanë punu, kanë rrit familje. Portallet për çfarë? Ai po I thot gjysh Sali Berisha, çka ka ti gjithë keqe këtu më bu? Librin t'ja qoj Nipi dhe Mesës Sali Berishës. Se, ja jep atij Nga që të bëri për nga shoku gjyshit. Mi se shumë, ha, çka ke? Se ajo këtu na në çmeli. Fotografia kjo, dicitura këtu e karikaturës dhe karikatura vetë shumë e bukur. Mirë, titull tjetër te gazeta Mapo. Hopa, këtë. Hopa, hape. Ja një titull tjetër te gazeta Mapo. Përçarje në Vlorë, Malja 2 pika, Rama kundër meje. Ka prioritet të mund Berishën apo të sprastroj PS-n, thot Malja, ka dhe ta ngërdik Malja. Thot me I lap, mu nuk ka që të mboj vlla, vetëm po qese ja fut Berishën, se mu s'ka që të mboj. Ja dhe Ben Maljaj do më thëmë, para foltorës vetë gjatë kohës së fushatës elektorale. Titulli tjetër I madh te gazeta Mapo. Fushat në Facebook, ja çfarë pëlqejet nga Berisha dhe Rama. Nën titulli, që është pak I gjatë, ose shpjegimi, është kush ka më shumë miq dhe kush komentohet më shpesh në rrjetet sociale. Kush thoni ju që ka? Rama apo Berisha? Doktor, jep mundësi tjetër. Po e di arsye pse. Jep, o tolerant. Një sekond më do të them arsye pse. Se ti mendon se hyn vetë Berisha. Sepse ja punon Erla. Edhe ajo, Nuk e di. edhe ajo Vorpsi. Ka dhe Erlën, ka dhe Vorpsi. Si, Edi punog autoritet aty. Bravo! Duhet të gjite me se ke patu. Bravo se I po. Vetëm se Edi me thonë drejtën, Endri Fugën ka. Nuk ka as Erlën dhe as Vorpsi. Kush pëlqen më tepër ty Gjevo? Erla apo Vorpsi? Po dy me një. Si? Si. Si dy me një? Kush më pëlqen? Fuga apo këto të dyja? I po, në rregull. Zdo, kush Fuga? Asa e mirë që ajo Vorpsi është, ha? Ajo Vorpsi është. Po shiko, kjo është më kështu kjo, më e kamufloja, më e egër kjo. Edhe po të dy të mira janë. Si? Të dy të mira. Edhe dy. Që I kam. Si? O dy të mira që I kam se sytë e ballë. Apo ftojnë! Apo ftojnë! O dy të mira që I kam si sytë e balli. Hajde. Se më shkruaj në Facebook. Egzot, edhe Erla, edhe Vorpsi. Mirë quna, ikim nga kjo gazetë dhe kalojmë tek gazeta Shekulli, tek titujt e tjerë. Kemi një titull shumë të bukur këtu që thotë: Femrat mundu takim fajës gjatë periudhës së liceu. Piktori dhe arkitekti I madh, I cili ka pasur ato nudo dhe veta gjatë asaj kohe, të periudhës liceut, sot ne mund t'i gjejmë tek një galeri private, që unë nuk e di se ku është, por duhet me e pa dhe janë shumë të bukura. Këto periudha e nudove në realizmin socialist, kur ta nuk I ekspozonin do të shkretët, po I mbanin në përshpia, është vërtet një gjë jashtëzakonisht e bukur. Kalojmë ke gazeta Metropol. Sharjet dhe akuzat më të rënda mes liderëve, Rama dhe Berisha. O po ky I tha dje prap kompleksi e dipit. Ai thot vetëm gjyshi shkreti, më çai thollej, vetëm gjyshi. Gjyshi ma të plot. Ti thot me babait, me nënën, nuk e lan neta e shkret. Ke rrafat e ke rrafte. Ka heqe oma, Rama s'ka kohë. Gojshturur ky, ë? Ta provoj mos I thot një gjysha. Ju shikoj edhe të do flas apo jo. Se e gris, ai e kru vetë, ë? E kru ai, pra ne ky tjetri I kthehet dhe I përgjigjet. Tashi, është ajo ku thot teatri 100 herë gjysh, ai nuk s'ka qenë I thon për herë. Gjysh edhe për një gjë tjetër sigur, ai thot, gjysh mashkull, po të gërijet edhe unë travojantin për gjysh. Mirë gjuna. Shiko, edhe një titull tjetër shumë I bukur. Fëmijët shqiptar 11-15 vjeçar, seks, duhan dhe alkool. Të merr I papar. Po na rriten goca, po mritet goca, po na rriten kalamoj çuna dhe që 11 vjeç ka fillu një tmerr I papar. Rregullat e lojës janë prishur, degradim total, edhe ke pallati im, një grup me çuna aty nat për nat duke pi marijuana. Tmerr, nuk di çfarë. Ja, ne jemi pushimi përpara. Unë aty njohjem ty çuna, po s'besoj që pin marijuana ke pallati jot. Të ri, 15-16 vjeçar. Po mirë, mund të ketë edhe nga ata që shkojnë. S'ka pyll pa dera. Unë thashin natën dhe nuk e di, nuk janë pallatit tim po. Po thot banor pallatit. Nuk thash janë banor. Ke pallati im, thash njom dy çuna ke pallatit. Ç'keni?
janë shtektar nga pallatet e tjera. Pikërisht, edhe pra, çave bravo. ndrohen. Shtektar, emigrant që vinë Po pallatin. voç aksioni bre, prandaj duhet bërë aksioni, voç puna prodhuese nga shkollat që. E drejt. Po si të mbledh ajo, edhe dashuria ishte më romantike. Po si, Ku kishte seks atëre mo xhevo. Atëre shumë tani poezi. Këndonim në një këngë atje, ë? Kalë në bar. Për shembull, Dashur të katë. një kalë të bar. Po jo, e bukur ishte kur i thyej bishti shatës asaj në aksion, për shembull, e merrte djali, i bente një bisht të ri, e në bishti i glente inicialet e emrit të vet. Sa bukur ajo që i thoshte ti nuk më le pa bërë normën, e dua. Faleminderit që më ndihmove të plotësoj normën. Edhe tash i tha, unë të dua, tak në fund. Bravo. Mirë çuna, e mbyllim me gazetën Sporti siç e filluam me titujt e saj të tjerë. Presidenti Perez garanton, Ronaldo nuk do të largohet, pra zërat për largimin e Ronaldos nuk janë të vërtetë. Balazizi Jovetic e pranon. Po, do shkojë te Juventus, ky Jovetic po çmend merkato. Schweinsteiger, Barcelona është ekipi numër 1 në botë. Bayern i fiton, ju thot për Barcelona. Manchester City ofron Tevez për të marrë El Shaarawy. Tevez edhe parë për El Shaarawy. Titullet e tjerë, Rafael Nadal i papërmbajtshëm, 3-0 kundër Ferrer. Tjetër trofe, tenisi dje, kryevepër Nadali e griu atë spanjollin tjetër. Dhe ja ku e kemi Vettel triumfon edhe në Kanada. Titulli kampion më pranë. Vettel se unë nuk njoh fare, më tregoni në një gjë, 2 llafe shpejt, ç'a bëhet me këtë Formula 1 vëlla, se unë shoh vetëm ca makina që ja bëjnë kështu. Po pse ne çfarë shikojmë? Po ja se më Po çaka. Sebastian Vettel është pilot gjerman, edhe është i përgatitur Michael Schumacher. Bimë shumë mirë. Është më mirë në botë. A ka mundësi se me Xhevo po thoni me gjë çaj pëlqeni i sportit që ja bëvë vetëm. Ja, shif dorën time si makinat, ja. Po makinat pa janë më të mira në botë, ato makina. Të më erdhi papar. Ikim çuna e mbyllin se ta duhet më. Formula 1 ka guximin, inteligjencën edhe refleksin. Jo trekusha. Hajde miru pasi. For me, this is a miracle of freedom. Shqipëria po ndryshon.